Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 17 këtu në RTS2. Festivali i 62 i këngës në Radio Televizionin Shqiptar, ngjarja më e rëndësishme në kalendarin muzikor, ka mbyllur dje natën e dytë. 15 artistë të njohur të muzikës shqiptare, të rinj dhe grupe alternative janë gjitur në skenën magjike të festivalit të këngës. Festivali i 62 i këngës të Radio Televizionin Shqiptar, ngjarja më e rëndësishme në kalendarin muzikor, ka vijuar me natën e dytë. Nuk ka pasur shumë njerëz në rrugë dhe kjo është një shenjë e bukur, besoj. Artistë njohur të muzikës shqiptare dhe të rinj janë gjetur në skenën magjike të festivalit të këngës, të cilët sollën për publikun 15 këngët konkurruese të kësaj nate. Një spektakël që kishte gjithçka, zëra të bukur, kompozime origjinale, orkestracione mjaft të spikatura, skenografi dhe regji skenike, e cila nxori në pa akoma më shumë vlerat e këtij spektakli. Netët e festivalit janë në transmetim të drejt për drejt në RTS1, Radio Tirana 1 dhe RTS Muzik. Dhe në natën e dytë nuk munguan të ftuarit që interpretuan në skenë, duke ndezur kështu atmosferën. Breslënëse ishte këngëtarja italiane Rachela Andreoli, që solli këngën Kur bie fylli e çiftelia, por edhe Indrit Mesiti apo dueti Aleksandër Gjoka dhe Bojken Lako. Mbrëmja e parë e festivalit të 62 në Radio Televizionin Shqiptar ishte një fillim plot surpriza e në fakt nuk munguan edhe në natën e dytë. Kur bie fylli e çiftelia, një nga këngët më të njohura, ngjiti në skenën e festivalit si të ftuar kantautorin italian Rachela Andreoli. Kur bie fylli e çiftelia, natën deri bon, vetë në zemrë knun malësia, krenaria jo. Indrit Mesiti, ndonë se antari juris, së bashku me grupin e tij nga Franca, ishte i ftuar i veçantë, ashtu siç identifikohet, ai solli për publikun në nën ritme të rock World of Change. Në ngjarjen artistike më të madhe e të rëndësishme në vend nuk munguan në skenë veteranët Aleksandër Gjoka së bashku me Bojken Lakon. Pasi janë dëgjuar 31 këngët e festivalit, është hapur edhe votimi, i cili do të vijojë deri në fund të natës së katërt. Sonte juria do të zgjidhë 8 nga 17 këngëtarë deputantë që do të shkojnë në finalen e Fest 62. Pasi janë dëgjuar 31 këngët e festivalit, është hapur edhe televotimi, përmes të cilit publiku do të zgjedh këngën që dëshiron të pavesojë Shqipërinë në Eurovision. Televotimi do të qëndrojë i hapur për 48 orë deri në fund të natës së katërt. Ndërkohë, natën e tretë, juria do të zgjedh 8 nga 17 këngëtarë debutantë që do të shkojnë në finalen e Fest 62. Ndryshe nga viti i kaluar, këtë vit publiku mund të votojë edhe për këngët që nuk janë përzgjedhur nga juria për të qenë në finale. Juria profesioniste do të zgjedh këngën fituese të festivalit, çmimin e dytë dhe të tretë, si edhe çmimin e karrierës dhe artistin debutant më të mirë, ndërsa publiku do të vendosë se cila këngë do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision. Festivali i këngës në Radio Televizionin Shqiptar është mirë pritur nga dashamirësit e artit në qytetin e Korçës. Muzikolog, por edhe qytetar janë shprehur pozitivisht mbi performancat e artistëve gjatë dy netëve të para të festivalit dhe gjithë organizimin e këtij festivali në çdo detaj të tij.
Nata e dytë e festivalit të 62 të këngës në radio-televizionin shqiptar rezervoi një spektakël magjik me muzikë e performanca madhështore. Me interes është ndjekur ky festival edhe nga këngëtarët korçar, që dikur kanë qenë dhe vetë pjesëmarrës në të, sikurse është këngëtari Dimitër Disho. Kam qenë pjesëmarrës në disa festivalet në radio-televizionin shqiptar, flasim në vitet 20-50 vite përpara, dhe të themi të vërtetën, gjërat kanë ecur, progres ka. Ky festival kishte prurje shumë të bukura, këngëtarë të rinj, zërat që mua më pëlqyen. Një vlerësim për këtë festival dhe organizimin e tij e ka dhënë dhe dirigjenti i mirënjohur korçar Kosti Katanto. Së qitë më, festivali komtar është festival komtar. Dhe sigurisht duhet këtë seriozitetin, duhet këtë atë anë dal vivo që i themi ne, që këta janë gjëra shumë pozitive, se i mësuar me këta festivalet playback që për mua nuk blejnë fare. Sot ka një pleja të mirë këngëtarë që janë shumë të mirë, instrumenti sigurisht janë të mirë, aranxhuesët janë po ashtu shumë të mirë, por unë gjithmonë jam në suazën e krijimtarisë. Krimtaria duhet jetë shumë e kujdesshme. Ky edicioni 62 i festivalit është ndjekur me interes nga çdo grup mosh në qytetin e Korçës, të cilët kanë vlerësuar performancat e artistëve dhe materialet muzikore që kanë prezantuar në dy netët e para. Dy netët e para patjetër që kanë pasur si të themi ritmin e vetë mjaft pozitiv. Ne si spektator patjetër që kemi shijuar shumë që të gjitha këngët, presim që të kemi përfaqësimin më të mirë në Eurovision. Të gjitha komplet me juri, me këngëtar, me të gjitha ishin në rregull para. Do të ndiqni edhe ne të tjerë? Po, si do të ndiqim? Të ndiqim. Të ndiqim janë shumë të këndshëm, të mirë. Në fund të natës së dytë është hapur dhe votimi, pasi janë shfaqur të 31 këngët konkurruese dhe do të qëndrojë i hapur deri në fund të natës finale, ku do të shpallen fituesit e kësaj gare. Atmosfera e festave të dhjetorit në Shkodër po shoqërohet çdo mbrëmje me koncerte. Brëm Frederik Ndolci dhe Elsida Sinaj i dhan gjallëri ambientit festiv në sheshin para bashkisë. Shkodranët kanë vendosur të sfidojnë temperaturat e ulta të dhjetorit me muzikë dhe fest. Zemra e qytetit, sheshi para bashkisë, çdo mbrëmje ofron muzikë për qytetarët e pranishëm në të. Frederik Ndoci dhe Elsida Sinaj ishin dy prej artistëve që i dhanë gjallëri ambientit festiv me koncertin që zgjati gati 2 orë. Festës ju bashkuan qytetarë të shumtë që nuk mund t'i rezistonin tingujve të bukur të luleborës, me styre edhe vetë kryetari i bashkisë Benet Beci, së bashku me bashkëshorten. Jo vetëm spektatorët në shesh morën energjin pozitive të kësaj nate, por edhe vetë artistët. Nuk i fjesi tur, me pru njështë i tonë këtë soft, sa ande po me gjitha të i pashtu të zhe, një tre u shkrinë anej. Për mu, në fakt, kisha shumë kohë që nuk isha prezent në një koncert në shesh dhe qikosh një publik ka që dashu në një natë ndoshta ka që të ftohtë, ishte vërtet një magji, dua të them. Vjen mirë që Shkodrës i erdhi ndriçimi, i erdhi shkëlqimi, u rikthy humori, pse jo edhe socializimi, do të thoja. Koncerti do të transmetohet i plot në ditët në vazhdim për të gjithë shikuesit e rrjetit të radio-televizionit publik shqiptar. Prakfesat e fundvitit në Shkodër po shoqërohen me aktivitete të larmishme për të gjitha grup moshat, ndërsa koncertet muzikore do të vazhdojnë të prodhojnë atmosferë mbrëmje të dhjetorit deri në fundin e tij. RTS Gjirokastra po përgatit një program festiv për natën e ndrimit të viteve. Është një ndërthurje me skeçeve, grimcave, poezive humoristike dhe këngëve të lehta dhe popullore. RTS Gjirokastra vjen këtë fundvit me një buqet buzëqeshjesh për të gjithë teleshikuesit. Varietet 2024 titullohet programi që po përgatitet nga artistët e teatrit profesionist Zinisako në bashkëpunim dhe me këngëtar të njohur të muzikës popullore dhe asaj të lehtë. Drejtori Artit dhe Kulturës, ku Kudret Alika e zbulon disa nga detajet që do t'a bëjnë të dashur këtë minutazh festiv, që do të shoqërojë teleshikuesit tanë ndërsa do të shijojnë darkën e fundvitit. Me skeqe, me poezit bukura, me poezi humoristike, me fabula, me grimca humoristike, që besoj se do t'a bëjnë më të mirë natën e ndërimit viteve.
Ndërsa vlerëson këtë bashkëpunim, aktorja, njëkohësisht edhe skenaristja e këtij programi, Liliana Aristani, shprehet e sigurt se pulti i televizorit do të ndalet e ekrani i RTS Gjirokastra. Jemi përpjekur që të zgjedhim tematikën me krip, piper, jo vetëm me të ëmbla, ashtu siç është tavolina e vitit të ri. Tematika është pjesë e realitetit shqiptar. Ato tema që preokupojnë sot njerëzit, familjet e gjithçka që na rrethon. Për drejtorin e RTS Gjirokastra, Angjëll Seriani, kjo varieté ka rikthyer në ekran disa nga emrat më të njohur të muzikës gjirokastrite, siç është edhe këngëtarja Eftimi Llambro. Është një program i larmishëm, i cili është përgatitur në bashkëpunim me trupën e teatrit profesionist të Gjirokastrës, me disa nga emrat më të spikatur të kësaj trupe, Klement Konomi, Liliana Kumbaro, Rapo Kapuranin, me Kudret Alikon, ndërkohë që nga ato nostalgjitë e estradës e teatrit të Gjirokastrës, kemi sjellë këngëtaren e estradës e Gjirokastrës, Eftimi Llambron. Varieté 2024 do të transmetohet për publiku në natën e ndërimit të viteve, ora 21, na ndiqni për një darkë më të gëzueshme. Subjektet që duan të tregtojnë lënd piroteknike të kategorive të lejuara duhet të pajisen me certifikat të veçantë. Kjo duket se i ka frenuar shitësit. Megjithatë, inspektorët e repartit zjarfikës në Shkodër vijojnë kontrollet në teren për të evituar shkeljet e mundshme. Prej 15 dhjetorit, inspektorët e repartit zjarfikës në Shkodër kanë dalë në teren, ku fokusi i tyre ishte ndalimi shitjeve të lëndëve piroteknike për kategori të rrezikshme. Këtë vit subjektet ende nuk kanë nisur shitjen e tyre, thot shefi sektorit të parandalimit pranë repartit zjarfikës, Muhammed Smailaj. Shumica aty në hala nuk kanë filluar të fusin, sepse po pengohen ose nuk e kuptoi pjesën e licencimit të tyre, sepse licencat për shitjen e materiale piroteknike me sa thonë subjektet do të merren Tiranë. Subjektet që kanë totalisht ndaluar shitjen e lëndëve piroteknike për të miturit, në çdo rast që mund të konstatohen do të merren masat përkatëse, thonë ekspertët. Ne kemi vazhduar kontrollet në të gjitha pikët dhe bizneset që shesin lëndë piroteknike. Deri tash nuk kena pas probleme, nuk kena magazina ose depo të këtyre lëndëve. Zakonisht ata merren në Tiranë. Na bëjmë kontrollin ku merren, si merren, tek merren, kushtet që detyrohen, mënyra e përdorimit në moshën 14 vjet nuk kanë drejt, edhe to biznese me ashi të fëmijëve pa prezencën e prindërve. Lënd piroteknike janë disa kategori. F1, F2, F2, F3. Da janë me pat rrezikshme, është deri në 3 kg, 5 kg, 15 kg. Janë varet që nuk janë fort të rrezikshme. Këtë vit subjektet që duan të tregtojnë lëndë piroteknike të kategorive F1, F2 dhe F3 do të pajisen më parë me certifikat të kushteve dhe përdorimit në qendër, gjë e cila duket se ka ndikuar në frenimin e tyre. Në ditët e para të kontrollave inspektorët nuk kanë hasur asnjë rast të shitjeve. Ndalimi i tregtimit të këtyre lëndëve ka sjellë impakt pozitiv, thonë ekspertët, pasi i vitet e fundit nuk ka patur raste të incidenteve gjatë natës së ndërimit të viteve. Në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës u organizua konferenca shkencore mbi globalizimin dhe ndërkombëtarizimin. Kjo temë mblodhi lektorë të shumë nga vendi dhe bota që diskutuan mbi sfidat dhe përfitimet në këtë fushë. Globalizimi dhe ndërkombëtarizimi ishin tema të konferencës shkencore bashkëorganizuar nga Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës me Universitetin La Sapienza dhe Côte d'Azur, e ku kërkues së shumtë paraqitën arritjet e tyre. Rektorja e këtij universiteti, Ksenela Sotirovski, vlersoi ecurinë e deritanishme në dhënien e diplomave të dy fishta. Atëherë këto nuk janë thjesht marrëveshje bashkëpunimi, këto janë marrëveshje konkrete në kuadër të cilave ne ofrojmë dy programe studimi, një program studimi në bachelor me Universitetin La Sapienza në bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik dhe një program studimi në master të shkencave në administrim publik me Universitetin Côte d'Azur në Francë. Ndërkohë Universiteti Durrësit ka dhe disa diplomat tjera të përbashkëta.
Marco Cilento, drejtuesi i programit për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkombëtar, tha se këto bashkëpunime janë në dobi të studentëve. Është një konferencë me rëndësi të madhe në sektorin e bashkëpunimit ndërkombëtar dhe që u jep mundësi studentëve shqiptar si dhe atyre italian që të zhvillojnë mësimet në të dy shtetet dhe në fund të kenë një diplomë që u njihet në Itali dhe në Shqipëri. Sot do të thellohemi në temat që do t'u japin shtys mundësive për zhvillimin e bashkëpunimit tonë. Sipas drejtuesit së Departamentit të Administrimit Publik Gentiana Kraja, ndërkombëtarizimi i diplomave ka një interes të shtuar. Po, ka një interes të veçantë nga studentët për jo vetëm për diplomat e dyfishta, por edhe për tregun e punës, gjithnjë në rritje të këtyre diplomave. Pjesë e konferencës ishin shumë lektor vendas dhe të huaj. Universiteti Fanoli në Korçë zhvilloi ditën akademike 2023. Këtë vit akademik përfunduan studimet rreth 900 studentë në të gjithë programet e studimit. Në ceremoninë e diplomimit u nderuan me medalje të artë 3 studentë, ndërsa 13 të tjerë u vlerësuan si studentë të shkëlqyer. Është zhvilluar ceremonia e diplomimit të studentëve të 4 fakulteteve të Universitetit Fan Stilianoli në Korçë. Për rektorin e këtij universiteti, profesor doktor Dimitri Bello, ky vit akademik ka qenë një vit i vështirë, por i suksesshëm, duke vënë theksin tek ndërkombëtarizimi dhe profilizimi i këtij institucioni të arsimit të lartë. Diplomat që keni në dorë lëshohen nga institucion i akredituar. Njohje ndërkombëtare të cilave bëhet në masën nga 70 deri në 100% dhe sigurojnë punësim të drejtë për drejtë në tregun shqiptar. Programet e ndryshme të formimit të universitetit tonë janë shumë pranë tregut dhe niveli studentëve të diplomuar që punësojnë në profilet përkatëse është ndjeshëm i lartë. Në këtë ceremoni kanë përshëndetur edhe drejtues të institucioneve vendore. Unë ju inkurajoj fuqimisht që në rrugtimin e ardhshëm tuaj ta shikoni të pandarë nga nevoja që ka shoqëria jonë, qyteti, komuniteti, për të dhënë edhe ju një kontribut aktiv në proceset zhvillimore të qarkut tonë. Ky vit ka qenë i veçantë pasi kemi marrë angazhimin për kartën e studentit dhe kemi lansuar programin tonë të parë të dedikuar për rinin. Hapa konkret këto drejt mbështetjes dhe fuqizimit të të rinjve në qarkun tonë. Të diplomuarit e këtij viti apo për studentët që frekuentojnë fakultetet edhe degët gjithnjë në rritje të Universitetit Fanoli, dëshmojnë për një potencial rinor në shtim për Korçën si qytet, për Korçën si rajon. Në ceremoninë e diplomimit u nderuan me medalje të artë 3 studentë, 13 studentë u vlerësuan si studentë të shkëlqyer dhe mbi 100 studentë të tjerë që mbaruan me mesatare mbi 8.5 shënuan emrat e tyre në librin e nderit të këtij universiteti. Të vit akademik përfunduan studimet rreth 900 studentë në të gjitha programet e studimit. Një 56 vjeçar ka humbur jetën dhe një 49 vjeçare është lënduar si pasojë e rrjedhjes së gazit që përdoret për ngroje. Ngjarja ndodhi në një hotel në qytetin e Maliqit. Ngjarja rënd është regjistruar mëngjesin e së hentes në një hotel në periferi të qytetit të Maliqit. Një 56 vjeçar dhe një 49 vjeçare banues në Tiranë, të cilët ishin akomoduar në një prej dhomave të këtij hoteli, janë asfiksuar si pasojë rrjedhjes së gazit që përdorej për ngrojet e ambientit. Dy personat janë transportuar drejt Spitalit Rajonal të Korçës, por si pasojë asfiksisë 56 vjeçari Bexhet Tresa ka humbur jetën në sallën e reanimacionit, ndërsa 49 vjeçaria ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Burime nga vëngjarja bëjnë me dije se kanë qenë forcat e policisë dhe ato të shërbimit zjarfikës që sapo kanë marrë njoftimin ka shkuar në vëngjarja. Nga ana tjetër, sa i përket dinamikës së ngjarjes, mësohet se për shkak të temperaturave të ulta, çifti ka kërkuar ngrohje shtesë në hotelin ku po qëndronin dhe nga stafi ju është vendosur në dhomë një bombël gazi me reflektor. Në momentin që reflektori është fikur, ka qenë rrjedhja e gazit, ajo që ka shkaktuar asfiksimin e tyre. Burime pranë drejtorisë vendore të policisë Korçë bëjnë me dije se grupi hetimor po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes.
Arest me burg, ka dhënë gjyqtarja e Fierit si mas sigurimi për shpëtim Kalemin edhe Pandeli Petanin të cilët u ndaluan në kuadër të operacionit policor të koduar Vlera, ku gjetën dhe u sekuestruan piktura dhe ikona me vlerën e 1.5 milion eurove. Avokati i mbrojtës mohoi akuzat për trafikim. Arrest me burg ka dhënë gjykata e Fierit në shpëtim Kalemit e Pandeli Petanit të akuzuar për trafikim të veprave të artit. Ata u arrestuan në kuadër të operacionit policor Vlera, ku u gjetën dhe u sekuestruan piktura dhe ikona me vlerë 1.5 milion euro. Në seancën e kryesuar nga Miranda Nakaj, pala mbrojtëse ka paraqitur kuponat e blerjeve në Greqi dhe çdo ganimi të mallit, ndërsa hodhi poshtë akuzat, pasi deklaron se bëhet fjalë për objekte të vjetra që shiten në treg të zi me vlerë shumë të ulët. Ka filluar show nga drejtoria e policisë, do ka ta ndiset një show. Kemi të bëjmë me dy persona të cilët janë parsim, qoftë edhe arsim të mesëm, persona që jetojnë varfëri ekstreme, nuk ka asnjë shans që të jenë persona që të marrin vesh nga veprat e artit apo nga trafikimi i veprave të artit. Janë persona që i shesin në tregun e rëndomt, vepra të cilat kushtojnë nga 5.000 deri në 10.000 lekë të vjetra, të cilat i kanë vlerë nga 1 deri në 2 euro në shtetin grek. Prokuroria e përfaqësuar nga Elvis Alliaj deklaron se ka përgjime ambientale që mbështesin akuzën. Më tej pritet ekspertiza e detajuar mbi objektet e sekuestruara, si dhe komunikime me palën greke, nëse dy të akuzuarit janë të përfshirë në trafikun e palishëm të veprave të artit. Vajza shqiptare bie në dashuri me një djalë serb. Ky është subjekti i filmit të regjisores italiane Giulia Grandinetti, e cila ka zgjedhur si shesh gjërimi fshatin turistik të Rehovës edhe qytetin e Ersekës. Gjërime do të zgjasin për më shumë se 30 ditë. Fshati i njohur turistik i Rehovës kthehet në shesh xhirimi për regjisoren italiane Giulia Grandinetti. Subjekti i filmit është një marrëdhënie e krijuar mes një vajze shqiptare dhe një djali serb, marrëdhënie që përfundon në altar. Rehova u zgjodh krejt rastësisht prej regjisores italiane. Ajo kishte ardhur në Shqipëri për të zgjedhur vendin e duhur për të xhiruar këtë film. Ka mjaftuar një defekt në mjetin e saj dhe ndalesa në Ersek, që e bindi se ky ishte vendi ideal për xhirimin e filmit të saj. E zgjodha Rehovën para 5 vitesh kur kërkoja vendin e dur për këtë histori. Filmi flet për historinë e një vajze shqiptare që bie në dashuri me një djalë serb. Historia vjen si Romeo dhe Julieta, por ka një fund të lumtur. Flet për patriarkatin, nacionalitetin, feminilitetin dhe pavarësinë e femrës. Aktoria italiane Caterina Bagnullo, që luan rolin e vajzës shqiptare, është prehur se italianët dhe shqiptarët kanë gjashmëri karakteresh dhe pikërisht për këtë e ka pranuar me dëshirë rolin. Është një eksperiencë e veçantë, nuk kisha qenë ndonjëherë në Shqipëri. Italianët dhe shqiptarët janë shumë të ngjashëm, u përshtata lehtë. Është një histori delikate por e fortë. Është një histori universale jo vetëm midis dy popujve dhe kjo më bëri të pranoj të jem pjesë të këtij filmi. Në rolin e babait të vajzës është zgjedhur një koloniar me profesion arkitekt, por që e ka bindur regjisoren dhe kastin e aktorëve se përshtatet mjaft mirë me rolin e babait shqiptar patriarkal. Është emocion, emocion i veçantë. Ta vesh veten atë pozicion kurse ke përjetuar sidomos. Sepse në zonën tonë kurse është përjetuar aq thellë urrejtja dhe po kjo është një emocion vërtet i veçantë sepse ke ditur marrëdhënie që ne kemi është diçka tabu. Që ti të japësh vajzën diku ku ka urrejtje. Xhirimet e filmit do të zgjasin për më shumë se 30 ditë, do të jenë të përqendruara në fshatin Rehovë si dhe në qytetin e Ersekës. Është vendosur në hyrje të qytetit të Koplikut vepra e dytë artistike, mbëritja e ujqëve, me autor skulptorin e huaj Liu Ruong, i cili pritet të lërë një shije të mirë për të gjithë udhëtarët që përshkojnë këtë aks kombëtar. Vepra artistike mbritja ujqërve me autor skulptorin e huaj, Liu Rang, është vepra dy që ecohet malësi të madhe, pran rreth rrotullimin e hyrje të Koplikut. Kjo skulptur pritet lërë një shije të mirë për gjithë udhëtarët që përshkojnë këtë aks kombëtar, i cili po pasurohet me vepra të tilla arti. Është një vepër shumë interesante, ka pas një debat të shkurt, sepse nga që zona malore, pëse ujqit, por aja është një vepër që ka një simbol jo thjesht
ujkun, por ka një simbol të arredimit urban dhe të pasurimit të hapsinave publike që nuk ka pse më pa mesur negativ. Mbrejtja ujqërve është palur si një prej veprave fituese të konkursit ndërkombëtar art në hapsirë publike, koordinuar nga Ministria Kulturës në mbështetit të artistëve të skenës e pavarur. Janë vepra të një lloj niveli, sepse kena të bëjmë me artistat e nivelit jo vetëm kombëtar, të nivelit ndërkombëtar, që ofshin artistat shqiptar, artistat tonë, po që ofshin edhe, në rastin konkret, kena një artist huj që ashtu të bëjmë implementimin të kë hyrja publikë. Bëhet fjallë për një nyje hyrëse në Shqipëri, si që është dovana Hanit Hotit, edhe janë impakti par viziv në kalimin një aksit qëndërur. Edhe pasurimi me vepra artit është mjaft pozitiv, sepse aja pjesa e prezentimit me një vend, që ti ke një farë natyret, ke një farë relievit, ke një farë trashëgimit kulturë, ke edhe veprën e artit e plëtson tablon. Art në hapësirat publike është një nisëm shumë planshe për cilën qeveria shqiptare ka akorduar një fond për rreth 200 milion lek. Veprat e artit do vendose në hapësirat e përcaktuar në malësitë madhe, Tiranë, Divjak e Kavaj. Teatri Shëtitës zbret në Shtëpinë e Kulturës Pjetër Bogdani në Has. Subjekti i shfaqjes ishin fëmijët dhe mënyrën si argëtoheshin dje dhe si sot. Në prag fundviti pranë Shtëpisë së Kulturës Pjetër Bogdani në Krum të Hasit u mbajt një shfaqje për fëmijët e vënë në skenë nga Teatri Shëtitës. Kiqo Londo, drejtori i Teatrit Shëtitës, thekson se qëllimi është të shkojë në qytete ku nuk ka shkelur më përpara. Përmes aktivitetit vet të kapilarizoj, pra të shpërndaj në formë kapilare, teatrin në të gjithë territorin e Shqipërisë edhe më gjarë, përfshi këtu edhe Kosovën edhe Maqedoninë. Jemi një teatër që përpiqemi të shkojmë kudo. Jemi fatlum që sot jemi në Has. Londa thekson se ishte një pjesëmarrje e shkëlqyer dhe do të vazhdojmë edhe në salla të tjera të qyteteve të ndryshme. Është edhe parë që unë shkel në Has. Edhe jam shumë emocionuar nga qyteti, nga ajri në qytet, nga lëvizja e njerëzve dhe sidomos nga sytë e njerëzve, nga mirësjellja, nga mikpritja. U thyje jo distanca, u thyje jakulli, mi distancit që dizë, ne shkojmë, kemi shkuar në Puk, kemi shkuar në Trëpoj, shkojmë në Jug, shkojmë në Veri, shkojmë gjithandej, dhe shkojmë kryesisht në qytetet vogla. Silvana Likaj, aktore trupës së Teatrit Shëtitës, tregon që kjo shfaqje përmban sensibilizim për fëmijët në mënyrën e argëtimit të kohëve të ndryshme. Aktiviteti i ditës sotme bëhet për kuadrin të fëmijëve, pra është një shfaqje për fëmijë, të cilët ju dedikohet atyre. Lojra, të cilat ata zhvillojnë, por më e veçanta kësaj është për shkak se një nga fëmijët vjen nga dy shekuj përpara, vetëm nga kurioziteti për të parë se si luajnë fëmijët sot. Kjo është edhe një farë tematike shumë e fuqishme që ne nuk kemi asnjë vend fizik për të luajtur për fëmijët. Zhvillimi i këtyre shfaqjeve në sallat e ndryshme të qyteteve është një risi dhe interes i përgjithshëm. Këto të ndëruar shikues ishin materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Para se ndajme, si gjithmonë, një kujtoj se në vijim do të ndiqni specialen e ditës. Përmes rrëfimit të një inxhinieri pyesh në Kukës do të rikthehemi në kohën e lulëzimit të ndërmarrjeve të përpunimit të drurit. Shikim të këndshëm, bashkë do ritakohemi në edicionin orës 21.